Përgatitjet për lojrat mesdhetare Prishtina 2030 po përballet me vonesa serioze për shkak të mungesës së institucioneve të reja shtetërore dhe bllokimit të ligjit për lojrat mesdhetare. Në gjykatën kushtetuese, zyrtar përgjegjës për organizimin e kësaj ngjarjeje multisportive paralajmërojnë se çdo ditë vonesë po rrezikon realizimin e këtij projekti madhor, i cili konsiderohet si ngjarje me rëndësi strategjike për shtetin dhe imazhin ndërkombëtar të Kosovës. Kosova ka mbajtur zgjedhjet e përgjithshme më nënt shkurt, por ende nuk janë formuar institucionet e reja. Procesi ka ngecur te zgjedhja e kryetarit të kuvendit, pasi partia që ka dalë para në zgjedhje, lëvizjave të vendosje nuk po arrin të sigurojë 61 votat e nevojshme për kandidaten tyre. Kryetari i Komunës së Prishtinës Përparim Rama thot për Kosova Press se mungesa e krijimit të institucioneve të nivelit qendror po e pamundson zhvillimin e shpejtë të punës që duhen kryer për këtë ngjarje sportive. Mungesa e krijimit të institucioneve të nivelit qendror normal që e pamundson zhvillimin e shpejtë, i cili është dashur të jetë në zhvillime sipër për stadiumet, për hapësira të ndryshme, për arena, për lojrat mesdhetare. Pra çdo vonesë krijon probleme në vitin 2030, sepse ne faktikisht sot në vitin 2025 ishte dashur vetëm që ta kemi një logjistik, një transparencë, një master plan të qartë rreth menaxhimit të lojrave mesdhetare të vitit 2030. Ja që për mungesë të krijimit të institucioneve kemi humbur kohën, e cila padyshim që shkakton dëm, thot Rama. Nga Ministria e Sportit thonë se dërgimi i ligjit për lojrat mesdhetare në gjykatën kushtetuese e ka ndaluar ritmin e punës. Nga kjo ministri dhe ka pasur një plan të kryej brenda këtij viti, por edhe viteve të ardhshme.